Qyteti Shkodrës është zgjuar këtë të martë në pushtetin e mbeturinave, një situatë kaotike, ku në çdo zonë kishte mbeturina në trotuare dhe jashtë kontinjereve të mbetjeve. Qytetarët Shkodran kërkojnë që pastrimi të bëhet më shpesh nga bashkia, pasi një situatë të tillë kthehet edhe në burim infeksionesh për ta, sidomos në stinën e verës. Tash pastrohet i herë 24 orë. Qytetia bë deri mazhitë nuk vjen kush primor. Ta gjyshin i rrugës e sfati kon me xhan. Sa problema se domas tash nxehet në verë. Po. O të shikon edhe migrantat shtohen edhe moti për meturinat, vjet. Ktu pastrimi më shiju și mă să regulez că tu duhet dy herë në ditë. Ieri të shnodje, se qërës e bukan shku, edhe një herë në dorkë. Po, që shia firma, që të punoj. A se bërim infekcionit për qëtëtarë? Po tjetër, po tjetër, po tjetër. Bërim infekcionit, bërim... Tara, sa ma shumë që të rinë, është po keqë ma. Që me të, i to vinë nështë edhe fëmijë losin, e vinë gjithë është. Por, bashkia ka në dorkë. Pa marra dhe ata që i të resin, këto. Se tani, a janë që familie, tani janë familie, se vjen. Vjen ai tjetër, prej atje i taj tjetër. Sa problema është dëmë është tash në verë? Sa problema është dëmë është? Erë në qëllëpsina, ma shkojnë fëmijët e prekin e shkushin me ta. Nuk e... Aja është... Marë me pa, kush marë këtë? A ku da me kënë? Ka ku da ka tunin matë, ka që me shku në divoj dhe që së kërkulloj njës, një kështë nuk i gjenë. A duhet një pastime më i shpesh nga bashkia? Pa duhet marë pa bashkia ka ndorë këtë punë. Se bashkia ne bëmë dasht, i len, si i ka lën. Pa ne bëmë bas pëdasht, një njëri, aty e gjobit, ne bëmë i zanë e gjobit një, pa për tonë më nëjë, kanë frik tonë, e më kuptan, pa së qarë kërë të qyre, janë mosh, e kërë me kënë këda marë, e në bajet cukalit me kënë edhe këtë nuk bëmët. Në fakt, pastrimi i territorit vion të mbetet një sfidë për bashkinë e Shkodrës, që nuk po gjenë ende një zgjidhje.